Këto peceta higjenike janë në dispozicion për të gjitha klientet. Tashë një vit, kjo kafeteri në kryeqytet ofron produkte menstruale folës për të gjitha gratë që frekuentojnë lokalin. Arsyen e tregon një nga pronaret e saj. Na si lokal, mendojmë që kjo është një proces biologjik, së dhe te ka ngrot, dhe nuk ishtë dosht me pos një kost të shtes për një proces i cilë është i natyrshëm. Me gjitha të një praktike t'il nuk implementohet as në bizneset private e as në institucionet publike, prandaj Goshi ka një thirje për ta. Që du të me vepru njëjtë si kur na, po nuk ishtë dosht me kumë vishë përgjësi e kafeneve, kjo puna peceta falas, për shdoshme që edhe shteti që mi ufru të gjithë grave peceta. E si pas organizatës Qika, shteti po i detyron gratë të paguajnë 18% toks për produkte menstruale, sepse i konsideron ato si produkte jo esenciale. Për këtë ato ka nisur një peticion për heqjen e saj. E qytetarët po mirë presin këtë nismë, me gjitha të si pas tyre toksa fillimisht duhet të ullet. Taksa mundet me u, jo me u hek do e mas krejt mirë, po për shembull me u bo 4 ose 5% edhe me ju leju aty në femrave që nuk kanë mundësi me i blej ose qka po dione, atar ato duen mi u jep qasja që mi jep edhe me pas për lirë, do thot. E një tjetër përveç ulljes e taksës ka dhe një kërkes. Mendoj që mbizotran gjinja femrore në Kosovë dhe pa tjetër që është një gjo që i kishë ndimu. Po ashtu edhe një ditë pëshim, pasi po përmenden edhe këto, është mirë, me që është shumë nevojshme për nive. Për 24 orë, peticioni është nënshkruar nga mbi 2500 persona.